Mos e haro, si ti e gjendja jote e mbrëmshme. Njështu kon me kene dhe si edhe tuja dhe të veprumoni tanë, edhe fjalë që flet, edhe gjona tjera që ban. Sepse mërënësia, jo në kush zonë, por paracet aqajna në të vërtet. E kjo të nuk dohet me haru. E keni vuren, kjo se një piktor përdor në gjyrat në e zona gjallë një tjetët, të me thonë që edhe gjendja ti e mbrëmshme është një harmonie e jashtë zakonshme, ato reflektu një gjo. Por në kjo se përdor asi nuanca është të zymë, të atlovën, atë mërzichme, pa tjetë që edhe në mërënsi diktohet e vreqen, nuk është të shku mirë diçka, sepse si qëtë krishti në ungjill pema njëhet prej fryteve që lijel, prej fryteve të veta. Leto shihna me forcën e të mirës. Leto shihna me atë dashamirësinë e jashtëzakonshme, sepse prej aty kanë me marrjet veprimet tona, sjelljet tona, edhe marrëdhëniet tona. Të kena kujdes si u shihna.